është mirë me përkujtu një hadith të madhë, një porosi që vjen nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për gratë dhe nanat tona. Ata e kanë më lehtë me hinë xhennet se na. Edhe këtë mesazh, këtë hadith është mirë prej ditës gjuma, prej namazit që ta falim, me interpretu të familjet tona. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ata janë më të privilegjuar dhe më lehtë kanë me hinë xhennet. Ky hadith është shumë madhështor dhe shumë i madh. Me pak punë me hinë xhennet gruaja në Islam. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men sallat khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafadhat farjaha dakhalat al-jannata min ayyi bab sha." Do të thonë çka thot pejgamberi alaihi wasallam për gratë. Thot një grua e cila e fal namazin, një grua e cila e fal 5 kohë namazit, një grua e cila agjeron Ramazanin, një grua e cila e nderon burrin e vet, dhe një grua e cila e mbron nderin e vet, do të hinë në xhennet prej cilës derë? Prej cilës derë don ajo do të hinë në xhennet? Me një kusht, nëse fal nanat tona, gratë tona, namazin 5 kohë, nëse nanat tona agjerojnë Ramazanin, nanat tona dhe gratë tona e respektojnë burrin, e kuptojnë kuptimin e respektin ndaj burrit ibadet, dhe e katërta e mbrojnë nderin dhe moralin e tyre, kanë me hinë xhennet prej cilës derë dojnë. Prandaj, a ka më ketë se mësë më falë gruja në Islam, edhe a të nëzirë për Islamit mos falë janë namaz, të nëzirë për Islamit. Një grua e cila nuk ka agjeron, a ka respektu Allahun dhe pengamberin jo. Një grua e cila nuk respekton Allah dhe pengamber, e ka vështirë me respektu edhe burë. Prandaj, gruja e ndershme, që ndëron Allahun dhe falë namazin, a gjëron Ramazanin, me automatizëm si pas renditje se ndëron edhe burin e vetë, ndëron edhe mbron nderin e vetë. Prandaj sot kriza ma e madhë është për grua të ndërshme, besimtare, për një nan, për një grua e cila falë namazin, për një grua e cila gjëron Ramazanin, për një grua e cila ndëron burin, dhe për shumë gra dhe motrat që duhet me rojt nderin dhe moralin e tyre. Prandaj, ka arrit një kulm shumë të madh amoraliteti, lakuritësia, rrezilloki, për shka kur ta shkputsh raportin me Allah, atëherë s'ki mbarre. As ndaj burrit, e as ndaj Zotit, e as ndaj namazit, e as ndaj askujt, atëherë çoroditesh krejt. Prandaj këtë porosi duhet me dërgu të familjet tona, të vajzat tona, të gratë tona, të nana tona, që të jenë të kujdesshëm të falin 5 kohë namazit, dhe është obligimi patjetërshëm. Njëri ka fe në qëfëse ka namaz, qëfëse s'ka namaz nuk ka fe. Me agjeru Ramazanin se ko ka prej sebepeve me hinë gjennet, edhe me ndëru burin se ko ka pise bepeve me hinë gjennet, edhe me mbrojt nderin se ko ka pise bepeve me hinë gjennet. Lufta ma e madhe sot është lufta e moralit, është lufta e raportit të qifteve të reja. Pra ndaj edhe njëherë e lusë Zotin e madhë, që neve Allahot na udhëzon në rrugën e drejtë. Gratë dhe nanat tonë, Allah t'i udhëzon t'ja mbrojnë nderin e tyre. Ata t'a mbrojnë nderin e tyre, të falin namazin, të agjerojnë Ramazanin, të nderojnë burrat e tyre, dhe t'a mbrojnë nderin e tyre. Elusim Zotin e madhë, që Allah t'na udhëzon në rrugën e drejtë, në rrugën e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe trit dhe treja tonë, Allah t'i bashkon në khejr. Elusim Zotin e madhë, që rinijës tonë, Allah t'i jep vedije të lartë, që mësë të kërkojnë vetëm grua për burë, për të kërkojnë nanë për birë. Elusim Allahun, që Allahut në banë, që të kemi trashëgimtarë, që e madhrojnë Allahun dhe ndjekin sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.